Një vetur e tipit Mercedes është aksidentuar të enjtë në mbrëmje në një shtyllë të dritës afër stacionit kryesor të policisë në Prishtinë. Në shtyllën që është rrëzuar nga i aksidentuari, kanë qenë të vendosura edhe kamerat e sigurisë të policisë, të cilat edhe janë parë në tokë të shkatruara. Rastin e ka konfirmuar edhe Floria Ameti, zëdhënëse e policisë për rajonin e Prishtinës. Nëse ky aksident ka pasur për qëllim pikërisht rrëzimin e kamerave të sigurisë, Ameti tha se hetuesit janë duke u marrë me këtë çështje dhe se për detajet e më të tutjeshme do të njoftojnë më vonë.